O, Pllumi jam ma i miri në botë. Ku je o shpirt? Qysh më the? Pllum, Tjetër? shpirti jam. Oh, Të kom jetë. ani, ani. Faleminderit. Që po më thu kësi fjalë miradije. Hajt, hajt apet. O dashuri të kom, a. O, ku, ku, u knaqe mëre. Hajt, hajt, se veç trupi e ka limit për fjalëve. Fal, fal. Për, të përshëndes, a? A di Rrimër, që sa jem hi në rrimër, më të vi vish me më pa dalë rrimër edhe pak. Rrimër dhe në sabah më stanin. Për një me a? Më stanin në jeta O, jeme. o, të ke, qysh më the? Jeta jeme. O, u më shkrive. Më knaqe, a? Pse, apo ta kom shpiguhen, a? Kur po të shoh po më knaq. E, që aty të dim, ku jem. Po, po. E dim, e dim. Kush je mër ti? Apo më njeh ti mua? Po, valla ka të këqyri live kesh tash. Mos po më del. A, Edhe live, se më- live po më sheh. Po, Sa vjet? 18. Sigurt! Sigurt. Veç një minut, pretëm që to. Pretëm që to, se këtë ka 16 vjet po më dalin, veç një minut. O Veç zot, pak.